Kush e kush jetani këtu? Veç une edhe burri. Ti me burrë. E qysh po jetani? Vallahi, me një penzit tina. I locës po më dalën pasha Zotin që atë 150 euro. Korridore pa shtru, që? Qëre, që shumë i. He? Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në fshatin Mihaliq, komuna e Vushtrrisë. Kemi ardhur me e vizitu një çift. Po shkojmë po ja trokasim derën, po shohim se si e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Bismillah, që të. Shëndetje. Mirëmëngjes. Qysh je? A je mirë? Qa po ban? Baci, si je? A je mirë? Si kalut? Po, a je mirë? Që, mirë, alhamdulillah, jo. Kena dalë me vizitu pak. Në de? A, dalë mulëm që të? Ku dush? Hajde. A jeni mirë? Më Allah, më të mirë. Zëmë, Qysh e ki emnin? A je mirë, Jetullah. Jetullah. Mbiemnin? Nasufi. Nasufi. Ti zoj? Mevlide. Mevlide. A Mevlude? Mevlude. Po, Mevlude. Mevlude Nasufi. Sa vjet e ki baca Jetullah? Sa vjet, se s'ni. S'ka lidhje. Bash mirë, që me sto hiç një vjetë. Sa e ki? 68 i bësh tash në korrik. 68, mashallah. E ti zoj? Une e kam bo 59 vjet. 59. Për 60. Mashallah, i rujt Zoti. Kush e kush jetani këtu? Veç une edhe burri. Ti me burr. Fëmija keni? Jo, dy vojza. Dy vojza, djem s'keni? Ja. Jo. Asnjë. E qysh po jetani? Vallahi, me një penzit tina. Penzi. Me penzit moshës, apo? Po. E që ta? Penzi 150. 150. Unë në sociale marr 50 euro. Aha. I locës po më dole. I locës ti bën po na dalin. Po. Qa keni? Jam për sheqer, kam ynyren, e unozat më ka thonë me i bo operaci, si kom bo, kom, po mamën kaj. Ja. Ti bacë qysh po kalon? Allah e mirë, më dhe që ashtu në perume. Perume. Ta natën besë Zotit, është një ati për së në flej. Na, qa ke punu sa je konë me i ri? Se privat është. Privat. Se në punë s'është me i atja si. Po. A e konë në që ke a? Ja. Jo, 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 A jo, se batan të të kushë ka konë. Ai vëlla, djali vëlla, po. Djali vëlla, a i pushka. Po, me di kjo, Po, po. që na konë ta ja, po. Po. A po ndihmon dikush a, qysh pe bani jetesën? Vëlla e kërkush, një bamirës që të dyrë në kanë dhonë, Se të dy e pëzë që ku na ka pru. Po. E Se shpin? jeta kamion, me të të... e shpin e ka maru okti, po Kush? vëgle, okti. A këtë po shkesh e llojam, këtë që qeremide dukën, dhëmë, jenë rri e këtë po vinë ca pa Qa është kjo okti? Shoqata qa është? A këtë për të Mitrovicën, ashtë e din ku është. S'pe disha veç. Firmë, do me thonë, aja, A firmë është? po, A, okej. Okej, se se dita qa është. që ka një mu bëj që ka qkep, një në në rast luftës, që na ka dhënë shtëpia, të që të në kam. Shkele shka, as ka plloq, as ka kulmën që ka ta që që si ka qkep për rrëk shiu të po. Me i dore, qysh e keni punë? Valla, Na, në farë dore. Po keni? Një Me dorë, po, I locës po më dolën pasha Zotin që atë 150 euro. Na, Jo, për se zi. Kështu dimnit me drunë zeni, Po, apo keni pasa, keni? vëlla, ja, s'kem qaq na kanë afru veç, thojsha, kur të merr kë penzin me, Unë jam e rrejën edhe për polici, unë kam pa mëzonë të vështirë, na kanë na kanë, Polici serbe, a? vëlla e rrejën, llom na kanë pa. Se E, për shka e keni hallin më të madh, qa jeni të ikë mas shumë të? Vëlla, për një sallan, anë që të vëllohen na me të bobrejcat e, ase, të ku kom derë për det të fshi. Bobrejcat po qenë atë parfume, na metën. Po. Ndrosat. Pe diabeti kur që, Pe që një. ka relase. Zoti ju ndihmoftë. Ty bedje kesh, po nuk mujta mi morë. Do i kam, nuk mujta mi morë, se shko mjeku atë. U do më këty. Po. E më thirrën ata me orë. Komuna, p'i don ndihmë diçka për pas. Vëllai. Kona e minimu diçka. Sen, sen, kur, një serë ma ka unë që 10 vjetë që të mo, kurgjë hiq. Po. Hiq, as dru, as qymyr, as të s'ka shumë. Rryma këtu, apo ju vinë seta, apo më Po vëllai, 25 euro i shorë që tash. Mm. Po që, se thash unë nuk po shoh mirë, thash, a po më ka zë sa janë, tha, po më rejë, 25 euro. Po, qa më po. Zoti ndihmoftë. Inshallah Atë tash pa e lozë, s'ki shtek. Mm, a këni mujtë me bo farë borshta diçka, apo më një? Si, lon, jeta këput. Ky vëllai se unë, je. Ha? Mu me të kom gjithë natën e lume s'kom flet. Zoti ndihmoftë. Amin. Inshallah Zoti na ndihmon gjithë. Ata të la, më në qelë që tote. Me qelë, a munësh? Zoti e u shkroftë sadaka e sevap. Amin. Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Mirë të rritë, Allah, inshallah, shpërbleftë. Amin, tomë, inshallah. Ja, Rabbi. Edhe me hongër me pi ju kina ble. E me emër Zotit, kanë me do njerëz të ndihmu. Ju shpërbleftë, inshallah, si s'pejtë. Amin. A e keni numër telefoni? Po. A e dini përmensh? Që që të të ilo, që të kom lanë? Që përmensh vallahi se dhje, që ke. A keni edhe Viber në to? Po. Viber e WhatsApp. Po. Po. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu këtë çift, bacën Jetullah është 68 vjeçar, edhe zonjën Mevlude, janë në fshatin Mihaliq, komuna e Vushtrrisë. Numri i telefonit është 044 429 584. Kanë edhe Viber edhe WhatsApp, mundi mi kontaktu. Ë Inshallah s'ju harrojmë tash e mas. Inshallah. Inshallah, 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 se shpërbleftë. Amin. Se që do në një djali mizës ti Që atë po e i la gjys, mm -hmm. që atë pllaka i ngjiti edhe të lira, diçka, se vëlloj po myket edhe shpia. Që edhe po, veç me po kulmin, po pik. Hini mrena, kallzoni atë gjendjen, qysh e keni? Hajde. T'ja afroj ushqimet të me. Koridore pa shtru, që? Katastrofë. Po që të... Se pa të asë këtë, Pa. se kështë 29, Që tonë në këshine ka unë. që atë tavolinë këshina ka për dje, që të Që ta ka unë që... Bajram, Ka pak, ka- ka pak, ka 10 euro, 20. I kena mujt me marrë pak. E, kënena, vëllo, edhe s'palu teshat, i kum, i kum shpalu, i kum lënë, qyre këtë lojën, qyre, po s'po më e qajt, qyre, qyre shumë i, he, Pa të, se se... Qyre. Qyre, që lojën, Po. Pasha Zotin, e, Që, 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 kjo që, që, që këtë u thy krejt pa të, se që, Krejt u thy pa të. Bu bërresat e fëmija pa tutën dalin këtu kur ka gjomët asaj, tut, pa tutën. E në me palu, e? As me bujtë po gëzujnë. Po e thërën ata... Se po dalin pa pa bo bërë me... Në banjë? E se kanë rënë shkele shka e, në veshti kryet që tjetë. Edhe aje për rrjedh, vëlla. Talam. Inshallah me mujtë bje që se vëtë, që të kuzhinë, që të me harë, që të me pi kret. Se, shikuar. E që të me inshallah, e që të me bo mermet, që të ma shumë se që ka thonë hajs. Ai ka banjë krejt këtë bojlerën e maqinat e. Pa vëllohe, pa bojlerën e ko, e kanë një honër e ka blecët. Bojler. Ka ai që të mënë, po, e ai privat, po punon. Privat, vëlla, dhe të kam dhe privat punojnë. E banat këto, a? Po, Vili që vëlla. tash e shku spital për ju rozë komës. Që të? Edhe halo, gjysën se ku morë. I lorë të grus. Edhe syve. Edhe sytë tash s'pësha. Pse?